Kemi ardhur në shtëpinë e tij të pushimit për të biseduar me të e për të rrëfyer pjesë nga jeta e një artisti, por edhe të një njeriu të suksesshëm. E si thot një shprehje, të bëhesh njeri është art. E nëse tek i njëjti njeri i gjen të dyja këto koncepte, atëherë bindshëm mund të thuar se ke takuar një njeri me shumë virtyte. Të dashur teleshikues të programit Prolog, përshëndetje. Jemi zhvendosur si shikoni në një ambient tjetër. Në fakt, kemi udhëtuar goxha, jemi larguar pak nga tetova, kemi ardhur në kodrën e diellit. Kemi ardhur për të intervistuar e për të mësuar më shumë për një personazh shumë të dashur. Në fakt, ai identifikohet edhe me një grup, megjithatë ai ka dhe jetën e tij si solist i grupit legjendar Elita. Zoti Arif, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën tonë dhe për më tepër e para njërë të kërkojmë dje se ti je me pushim, ne kemi ardhur në shpinë tënde të pushimit për këtë intervistë. Faleminderit për ftesën që më bëat jemi misafir në emisionin tuaj. Do me thonë, unë juftova këtu, jeni të mirë se ardhur, të dalim pak të thithim edhe pak a e për pastër, pasi që të tovan për fatë të kesh që kemi shumë të ndotë. Ne do të bëjmë në këtë program një kronologji të jetës tuaj. Gjatë rrugës, gjatë kësaj kronologjie, do të kemi protagonistë edhe disa personazhe që në një gjë që nuk do doni ju të na e thoni, do na e thonë ata. Jeni i gatshëm edhe për këtë pjesë? Po, patjetër. Patjetër. I lindur në Tetov. Vitin nuk po e themi, unë e kam bërë një marrëveshje me të gjithë të ftuarit e kemi lënë moshën mesatare të gjithë të ftuarve, të mia kemi 25 vjeç. Kështu që do ta lëmë edhe me ju me këtë moshë. Jam i lindur në Tetov në vitin 1962, domethënë kam plot 53 vjet, po ndjehem si 25 vjeçar. Kjo është e rëndësishme. Kjo është e rëndësishme. Një fëmijëri e viteve 70, le të themi. Si janë ato kujtimet e një fëmije në Tetovën e viteve 70? Po kanë qenë, fëmëria ime ka qenë një fëmëri e bukur, kemi qenë një gjeneratë, mund të them, kur kemi qenë të ri, kemi qenë të lumtur, pasi që në kohën tonë, t'ju them drejtën, s'kishte as internet, as kompjuter, as celular, po të ri gjithmonë mereshin me sport, mereshin me gjëra që normal që sot i shoh të ri, për fat të keq, shumë pak i përdor. Shpesher kalojnë në për ato shkolla ose terenet e shkollave, ku ne loznim futbol ose basketbol, dhe për fatë kesh nuk shoh asnjë të ri që të luaj, që një shtun djel të djel, kurse një kohën tonë ishte përplot me të ri, që mereshin me sport. Për fatë të kesh ka arë një kohë shumë e keqe, ku të rrit kalojnë më shumë kohën e lirë në për kafeteri, se sa në natyrë ose në për terenet sportive. Vllai vetëm i katër motrave. Njihet debulesa e shqiptarve për çunat, sidomos kur kanë vetëm një çun në familje. Je ndjerë lashtuar? Po që thënë... Kanë përkdhelur një qik më shumë? Po, është e vërtet se më kanë përkdhelur, pasi kam qenë një djale dhe ashtu që mirë po une nuk e kam kesh përdorur atë përkdheljen e tyre. Kemi qenë të lidhur, jemi rrit në një fëmiri, pasi kemi qenë edhe fëmi të babaj timi që li ka qenë gurbeqi, si shumë prind të tjerë dhe në atë kohë, ju them drejtën, prindin ose babane takonin shumë rrallë. Ju them një herë në vit dhe gjithmonë na ka munguar prezenca e tij. Mirë po ka qenë nëna ime e cila na ka edukuar dhe besoj se na ka nxjerrë në rrugë të drejtë dhe na ka edukuar tamam ashtu si duhet. Shkollën fillore edhe atë të mesme i keni kryer në Tetovë. Ku krahas shkollës nga jo mosha 15-16 vjeçare, filloni edhe të merreni nga pak me muzikë. Në këtë kohë, çfarë muzike dëgjonit? Apo rock? Po dëgjonim rock, që them të drejtën, kemi jetuar në një sistem në Jugoslavinë e vjetër, ku muzika ishte shumë e ecur për para. Dhe me thonë, kishte grupe shumë të mira, ne është imponuar ajo loj muzike, dhe ne kemi ndëgjuar, që them drejtën, edhe grupe tuja, po edhe grupe të ishë Jugoslavisë, që
që kanë ekzistuar atëherë. Ashtu që kemi ndryuar normal si të rri që edhe ne një ditë të arrijmë një sukses të tyre, edhe pse kemi menduar se një është një ëndër e parealizueshme, po që ja që ajo ëndra u bë realitet dhe ne jemi mbi 30 vite që merremi pikërisht me këtë profesion. Me që e përmendët profesionin, mbasi mbaruat gjimnazin, u tërhoqët nga albanologjia. Që do të thotë? Nëse përballë nuk do të kisha një këngëtar, mos do të thotë që duhet do të kisha një albanolog? Që them të drejtën, nuk besoj se unë jam shumë i hapur dhe them se edhe shkolla nuk më ka ecur edhe aq mirë. Nuk e di pse, kaloja shumë kohë me sport, kaloja shumë kohë e ndëgjoja shumë muzikë, ashtu që shkollën edhe aq. Po mirë po arrita që ta kryej edhe gjimnazin dhe normal babai im i ndjer tash atëherë ishte në Beograd me Gurbet dhe më mori atje dhe pikërisht unë fillova studimet në Beograd që në fakultetin e albanologjisë të studioj, arrita deri në vitin e tretë dhe aty e ndërpreva, pasi që dëshira është shumë më e madhe për të marrë me muzikë. Do të ndalemi në një moment shumë të rëndësishëm. Një mashkull po ta doj më shumë se një femër, fillon të ketë pak probleme. Sa ato dy femrat bëhen xheloze për njëra tjetrën. Kur një mashkull e duan njëkohësisht katër femra dhe që ato nuk xhelozojnë për njëra tjetrën, ky po që është Fatimat. Ju jeni i martuar dhe keni tre vajza. Më flisni pak për raportin me to. Po normal edhe unë, si shtatë edhe vetë, jam i martuar, në shtëpi kam shoqen dhe tre vajzat e mia edhe kam nanën time, dhe me thonë... Ajo është dashuri vesh, ajo është dashuri e pa konkurencë. Po jo, doja ta thoja se në shtëpi jam i vetë mi burë, dhe me thonë jetoj me 5 gra. Edhe shpesher më pyesin në bërë intervista, bënë ndo një punë ti nga kuzhina të estëm, nuk më takon pasi që jam i rrethuar me 5 gra, tash edhe unë futhem. Ashtu që mirë po une mendoj se jam munduar atë sa mundem që edhe fëmijët e mi të ju hap një edukat, të kujdesen për to, po edhe fatkesi shumë herë edhe jam, nuk jam me to pasi që profesioni ma kërkon që t'jem shumë herë në për turne të ndryshme jashtë shtetit dhe jashtë Maqedonisë, në diaspora ose në shtetet këtu, edhe kaloj një kohë shumë të madhe në, do me thonë, jashtë shtëpisë, mirë po kujdesin ndaj tyre më shumë të jetregon shoqja ime dhe ajo i ka meritat më të mbaja që i edukon dhe ju jep një edukatë dhe një drejtim se si duhet njeriu të ecë përpara në jetë. Një merit e madhe i takon asaj, pasi që nga fillimi ajo më ka kuptuar shumë mirë me këtë profesion që e bëj dhe besoni çdo herë është munduar që unë të dukem sa më mirë, kur të shkoj dikun të më rregulloj, të më përgatis. Dhe nuk ka xhelozuar asnjëherë. Dhe nga fillimi e ka ditë se me ka martohet dhe i shoqja e tij se çfarë profesioni ka. E po, edhe në këtë rast vlen shpreha që pas burrave të suksesshëm ka gjithmonë gra të mençura. Me vajzat çfarë bëbajini? Tolerant apo i rrët? Ju them drejtën, nuk jam edhe aq tolerant. Ka deri ku mund të shkoj, nuk e lejoj t'ju them të drejtën asnjëherë që të i kalohet. Kufiri jam i lidhur shumë me ato, jam i hapur, mund t'i kuptoj për të gjithë qërat. Ato të treja janë dashuri dhe motivi fort krenarie. Të treja i ngjajnë më të bukurës melodi. Asaj melodisë që vetëm shpirti i atit mund ta kompozoj, sepse ato janë bijat e zemrës. Ti vajzat i do shumë. Si çdo baba, vajzën e vet është normale. Por e di që edhe ju e dini sa ju duan ato, por nga katër femrat që unë i përmenda, nga tre vajzat e tua, unë kam pyetur dy prej tyre, në fakt i pyeta tre, apo njëra po flinë të gjumë, dhe ato më thanë sa gjëra për ju. Ndoshta janë vërtetë.
Dhe shë të jenë vërtet. Po unë që ta bëja më të vërtet i qova ato t'ua thonë. Jeni gatshëm të shojmë? Po, pa qëtë. Hej, unë jam Elita, kurse kjo është Aida. Kjo është maca jonë e shpis tonë. Është maca më e dashur e babit. Që pa maco së njëtoj e babi. Dhe është edhe Nisa edhe motra jonë e tretë. Por ajo është nuk është sonte këtu me neve pasi që flen dhe është nesër në mëngjes në shkollë dhe nuk mundëm edhe ata marrim që të intervistoj. Thjesht dështëm një mesazh për babin. Të duam dhe çdo herë do jemi pranë teje. Faleminderit edhe neve që të kemi ty dhe faleminderit që kemi një baba si ty që mburemi çdo herë. Të duam shumë. Ciao. Faleminderit që më bëtë këtë surprizë. Është një kënaqësi kur fëmiu ja shof një gjatë të tillë. Unë më sjenova shumë. Sigurisht që jeni një baba i lumtur, patjetër me gjithë të drejtën e botës për qenë edhe një baba krenar me tre vajza që keni rritur, dhe që unë kam fatin të paktën dy prej tyre ti njoh. Për t'i kaluar pak emocionet që thash, kam filluar ti përjetoj baraz me të ftuarit. Arif, sa e vështirë është të ruash balancën me suksesit dhe mes të pasurit një familje të shëndosh, që më pas të mund të përjetosh edhe emocionet të tila? Po që them të drejten shumë nga kolegët tonë dhe shokët tonë habiten me grupin Elita 5, pasi jo vetë mund, po i gjithë grupi është, të gjithë janë familjarë të devotshëm dhe familjeve të tyre, dhe ndoshta jo kanë ndikuar që të gjithë jemi të një natyre, në me thonë, është karriera, po edhe familja është në parë. A i kemi çdo njemi nga ne, mendoj se kemi nga një familje të shëndosh, pasi që edhe u kujdesemi shumë për to dhe mendojm se i bëjmë një punë të mirë dhe i jemi të nxjerrë në një rrugë të drejtë që i të jenë të respektuar nga të tjerët dhe të i respektojnë të tjerët. Të treja vajzat tuaja merren me muzikë? Po unë i kam drejtuar pasi si kam bërë. Si e ke pritur këtë dëshirë të tyre? Ka qenë dëshira e tyre, po edhe insistimi im pasi që ato kam pa një talent. Edhe ato e kanë shfaqur talentin dhe e madhja Elita ka treguar vetën si talent. Tash e ka nisë rrugën për post studimeve në fakultetin e muzikës është absolvente, ajo tash edhe njifet edhe në besojnë troje shqiptare si një këngëtare e mirë. Jo se e thëmë unë atër, po e kanë thonë edhe kritikët. Normal edhe ati Aida është një muzicien dhe mund të them që njef muzikën dhe ecë mirë. Edhe kam shpresë shumë se talenti më i madh i prej të dyja këtyre është Enisa dhe besoj se Enisa do të atë i kalojë aty në dyja. Me këtë fjallën e fundit mos do të thotë që me të voglën jeni pak më shumë mi lidhër? Jo, si jam mi lidhër. Apo sugarica e babës? Sugarica e babës, po unë e besoj dhe kam shpresë të ajo se do të këndon bukur dhe do të bëhet edhe më e mirë se Elita. E po, nuk kanë thënë kohë darda bje në ndartë, pa tjetër që do bëhen të mira, për deri sa kanë edhe një model të tjilë. Besoj dhe shpresoj dhe duat të gjithë prindët, s'pari të kenë familje të shëndosh, kenë fëmijë të shëndosh, ajo qëllimi i çdo prindit. Ju edhe muzika jeni një binomi pandar. Fillesa tuaja datojnë në fillim vitet 80. Fillonit merreni me muzikë, aty këtu, derisa në 85-ën, dikush ju kontakton, dhe ju thot, more djalë, po ti paske zë të bukur, as vjen të grupi jonë. Po, pikërisht është agronia që në fillim më ka boftesën që t'jem. Pasi që nga natyra kam qenë shumë i mbyllët dhe them drejten, ka arë shumë tur që të këndoj para njerëzive. Ashtu që më një ndjej me do shokët e mi, njerin nga ato më inqizoj duke kënduar thjesht, e kishë ndëgjuar agronia të këndimin tim dhe kishë vërrejtur një far talentit të une dhe më boni ftesën që t'jem pjesë e grupit Elita 5. Pasi që Elita 5 edhe ka egzistuar para se të vi unë në grupë. Elita 5 egzistonte dhe kishte dy protagonistë si fillim, Agronin dhe Besimin. Edhe Ferati ka qenë. Po Ferati pastaj u shkut, pasi u përkushtu biznesit, ashtu që kanë qenë të tre.
Po, nga kjo, nga kjo informacion që jemi, është Agroni dhe Besi. Edhe ata dy djemë të ri, që me zi prisin të binte zilja orës fundit që të shkoni në ndonjë bodrum, në ndonjë vënd që të ushtroni. Por, këtë versionin që ma dhe ti, unë kam edhe një dëshmi tjetër. Kështu që ruajeni emocionet deri në fund se do kemi goxha punë sot. Unë në këtë emision kam zgjedhur edhe disa njerëz të tjerë që më kanë ndihmuar dhe që unë jam shumë mirënjohëse. Disa gjëra që unë nuk i dija i kam lënë ata ti thonë. Dhe ti do jesh përballë tyre, mund edhe ti kundërshtosh. Përshëndetje. Jam Agroni, basketbalist i grupit. Ju përshëndes juve të emisionit Prolog. Të lishikuosit të uhe dhe në veçanti të tuarin e sotëm arritimës. Sot, pas më shumë se 30 vitesh që jemi bashkë në skenë dhe sigurisht edhe miqë në jetë, jam te për i lutët dhe shumë krenar që arritit ja bëra ftesën që të ishte antari ku kitojnë. Para shumë vitesh e dëgjova rastësisht në një incizim dhe më bëri përshtytje gjyre vokalit të ti. Një vokali mrekullueshëm dhe mbi të gjitha shumë i veçantë. Pasi e kontaktova, i propozova që të ishte solist i grupit tonë dhe kuptohet ai me plot dëshirë këtë e pranoi dhe sot jam krenar që zëri Arifi është një nga zërat më të dashur për të gjithë publiku shqiptar kudo që jam. Arifi t'i uroj edhe shumë suksese të mundejme pasi është vërtet një këngëtar dhe njeri i shkëlqyer. Ju përshëndes. Është kënaqësi kur i ndëgjojmë këto kritika pozitive, mund të them këto lëvdata nga kolegët që me këta të grupit, është e vërtet se i kam edhe një pjesë familje sime që kemi kaluar një jetë të tërë bashkë në shumë sfida të mira dhe të këqija. Kemi kaluar bashkë dhe besoj se edhe më të tjetë do të vazhdojmë që s'pari të shoqërohemi, të punojmë dhe të shoqërohemi dhe të jemi miqë të mirë siç kemi qenë gjithë këtyre viteve. Unë, zotit Agroni, jam shumë mirënjohëse se ta dish pjesën më të madhe të sherrit e ke prej ti. Jo, sot ta dish... Agroni është një djalë shumë real, atë që mendon edhe e thot. Është në grupin Elita Pesi vetëmi që para 30 viteve ka studiuar muzikën. Është një njohës shumë i mirë muzikës dhe e ka treguar vetën se ai i pari ishte që e vërejti talentin tim. E vërejti talentin tim dhe besoj se nuk ka gabuar. Besoj se thotë sa fjalë që nuk mi ka thonë kur në sy këto lëvdata, po tash i ndëgjova nga goja e tij dhe është kënaqësi për mua. Ju filloni të funksiononi si grup në vitet 85. Po flasim për një periudhë kur në ish Jugosllavi, le të themi, sistemi kishte marrë një lloj revanshi kundër shqiptarëve mbas 81-shit. Si ka qenë ai fillim për t'u afirmuar? Ishte shumë e vështirë që t'inqizoni diku, ishte shumë e vështirë që të dilnit në sipërfaqe, që një masë më e madhe njerëzish t'ju ndiqnin, t'ju dëgjonin. Është e vërtet këtyre trive tash kur ju tregojmë atë historiatin tonë si kemi filluar dhe në çfarë kohë kemi funksionuar, nuk besojnë ato se ka qenë koha e tij. Më kujtohet se me një te pallati i kulturës kishte një restoran aty ku duheshte të fillojnë të bëjmë muzikë në fund kështu të javës dhe drejtori i cili ishte nacionalitetin Maqedon, para se me nisë do me thonë që bëjmë muzikë aty, na thiri në zyrë dhe na tha, kjo është shumë e vërtet, na tha shikoni ju dhe të boni muzikë, mund të boni në çfarë të gjuhët të doni, por Shqipa se si. Dhe me thonë me një qytet me 80% shqiptar dhe një grupi shqiptar, që a thua shkëte mund të mendojnë, të paramendojnë të rritë se sa vështirë ka qenë atër të egzistuat. Besoni se çdo koncert ose çdo mbrëmje që banim duhet të shkruhet repertuarit, duhet të dorëzohet në polici që policia të jep një dritë jeshile, mundet ato këngë të këndosh apo jo, domethënë kurse sot. E shihni edhe vetë çdo kush mund të funksionojë. Në polici duhet të merrni afirmimin nëse qenë, duhet apo jo të këndohen jo, disa këngë. Repertuarin e kërkoni se në atë manifestim cilët këngë do të këndohen. Domethënë
duhet ta çonim jo vetëm ne, po të gjithë muzikantët nga Tetova që kanë qenë, po besoj edhe nga Maqedonia, kanë pasur të njëjtat vështirësi. Do të thonë e tregoj një historiat se sa vështirë ka qenë. Atëherë me deportu dhe me ekzistu. Po ne i përballuam të gjitha ato sfida, sot është shumë kollaj me ecë përpara, pasi që i kemi mundësi të gjithë mundësitë, kemi mediume të shumta që çdo kush duhet të punojë dhe suksesin e ka të garantuar. Po flasim për vështirësi për të dhënë koncerte. Po sa e vështirë do ishte të bësh një album? Shumë vështirë. Në 1990-ën ju bëni albumin e parë me titullin thjesht Elita 5. Elita 5, po. Më përshkruani pak emocionet kur patë të finalizuar një punë. Keni një album në dorë përkundrejt gjithë këtyre vështirësive që ju përmendni. Po ka qenë vërtet se atëherë për shembull edhe kemi incizuar ca këngë nga Radio Televizionin e Shkupit vetëm në medium atëherë. Mirë po këngët që incizuam duheshte që komisioni të ndëgjon dhe të jep drejtë jeshile. Dhe patëm fatin që besoj që edhe sot punon Radio Televizionin e Shkupit. Ka punuar atëherë si redaktor Skender Raufi, ishte ai që na e moni ftesën dhe unë publikisht e falenderoj që na e boni ftesën dhe na mundsoi që të incizojmë ca këngë. Edhe ca incizime, videoklipe të themi kështu, atëherë si u bon. Dhe pas asaj kemi incizuar albumin e parë, si u ndjem, nuk mund të përshkruj me fjalë. Ishte diçka që ekzistoni në ato kaseta dhe kur dolën në qytet, besoni nuk ish lokal ose vend që nuk këndoheshin këngët, nuk rotulloheshin këngët e albumit tonë dhe ishte diçka nuk mund të përshkruaj një kënaqësi që nuk përshkruhet me fjalë. Do të thonë ka qenë shumë kënaqësi. Bilatere e bëshin në Radio Televizion në Shkupit edhe ca top lista. Ashtu që kur e kemi fituar vendin e parë prej 10 këngëve, fituam me vend votime, e kam përjetuar besoni si me e fituar Eurovisionin. Ama ju nuk u mjaftuat me këtë sukses. Në 92-shën sillni Nuk jam Al Capone. A e prisni të realisht, sepse kënga, kjo këngë sidomos, ju bëri të dashur në të gjitha trevat shqiptare. Sot e kësaj dite nuk, do të thonë, mjaftojnë dy notat e para të këngës, edhe publiku... Po, është e vërtet, mirë po duhet të ceki, se mbas ardhjesime në grupin Elita 5, erdhi edhe virusi, ashtu që edhe me vaipi... Në 86-ën? Po, ka ardhë virusi si një fëmijë, që në fillim edhe nuk e morëm asë seriosisht, për isha asë këngull që vinte çdo ditë ulesht e prek të instrumente. Virus e ishte... sapi. Pa, virus e sapi. Virus e sapi. Dhe me atë kokëforsin e ti, ai definitivisht dëpërtoj në Elitën 5. Mirë po pas të jo tregua shumë i sukses, shumë pasi që ai është e kompozitori i gjithë këngëve të grupit Elita 5. Vitin 92 si 7 edhe vetë, ne publikuam edhe albumin e dytë Nuk jam Al Capone, një album që ja vu vulën grupit Elita 5 që të njifet edhe jashtë kufive të Maqedonisë. Dhe merita shumë e madhe që ai album pati aq sukses edhe në Shqipëri, duhet ta potencoj ka qenë merita e të ndjerit babait të Shpat Kasapit, Naim Kasapit, të cilin në atë kohë e kishin menaxher të grupit dhe fal këmbgulësisë tij dhe aftësive të tij dhe dëshirës të madhe të ti, Elita 5 mori atë rrugë që sot po e ndjek. Po flasim për një sukses jashtë kufive të Maqedonisë në atë kohë. Në vitet 94-95, ju jeni të ftuar special në festivalin e radio-televizionit të Tiranës në Shqipëri. Ishte herë e parë që ju vinit në Shqipëri apo kishit qenë edhe më përpara? Jo, ishte herë e parë që ishim në Shqipëri. Në fakt na njihnin si Elita 5, kështu në përmjet radios, po nuk na kishin pase si figura se kush jemi. Dhe aty në atë festival besoni që Al Caponen kure kënduam, ishte një eufori dhe një pritje që na habiti edhe neve. E prisnit? Nuk e prisnim. Dhe nga i vit do me thonë ju hapën dyert e Elita 5 që deportojnë Shqipëri. Dhe sot e kësaj dite kënaqësi e madhe është për ne gjithmonë kur i kthehemi në Shqipëri dhe kur jemi në Shqipëri ndjehemi si shtëpinë tonë. Do doja të ndalesha pak ke ky moment. Është në përgjithësi është shumë interesante ai emocioni që kanë shqiptarët e Maqedonisë kur përballen me Shqipërinë. Që ishte një Shqipëri sigurisht shumë ndryshe nga ajo që ata e kishin menduar.
më përshkruaj pak emocionet nga pas skena deri para mikrofonit. Çfarë mendove në atë moment? Si tu duk ajo sall, ai publik? Salla ishte e mrekullueshme, mirë po për herë të parë kur jam fut në Shqipëri, besoni u pikëllova shumë. Pash gjëra që besoni edhe kam qarë. Pash për fat të kesh një mjerim, pash një njerës të pashpres, njerës një shtet të shkatrum, pash se ato kishin kaluar një periudhë shumë të keqe, që ne duhet të pranojmë edhe pse kemi pas represion nga sistemi i vjetër, po ca kushte kemi pas ca dallime nga Shqipëria, edhe jam emocionuar shumë, edhe më kujtohet kur kam qenë në hotel pasi nga rruga isha i papregatitur, u futëm në hotelin në qendrën në Tiranë, edhe para daljes hoteli nuk kishte as rrim, nuk kishte as ngroje, ashtu që nuk mundja as ta bëj një tush. Ishte një puntora aty që e luta edhe i dhash të holla që të më sjell një kovë me u që ta laj, ti laj flokës se isha duhet të dalim në koncert, domethënë ishin çfarë kushte shumë të këqija atë Shqipëri, mirë po atëherë ku shkuam te salla ishte një sallë mrekullueshme. Mos flas për njerëzit, njerëzit ishin të mikpritës për stepër mi, na pritën shumë mirë dhe unë ndjehem shumë mirë. Atëherë dhe pam se mendoj Shqipëria na priti me krah të hapur. Më pas kanë vijuar një sër koncertesh në salla të mëdha, në stadiume. Po do të ndalem vetëm pak në koncertin e 2001-shit, ku ju keni performuar bashkë me grupin Scorpions, do më thënë keni qënë në të njëtin koncert me ta. Si ishte e ndjenja të performosh në një stadium të stërmbushur dhe për më tepër me një grup si Scorpions? Nuk përshkruhet, ka qenë një moment që kur më duket shpeshere dhe si ëndër, nuk ishte shumë ajo shfaqja e koncertit me ta, me një skenë, po ishte qëndrimi në hotel me ato për tre ditë. Dhe ne aty e vërejtëm atë fjeshtësinë atyre, atë afërsinë atyre, edhe pse ishin ujetë të mdhej botnore, ato me ne pinin kafe, diskutonin me qenë, dhe pas ato nuk ishin njerës me komplekse. Dhe pas se ato suksesi nuk ua kishte shpërmarrë, si thuan men, nuk jetonin në qiell, po jetonin me kam në tokë. Dhe ka qenë një përvoj shumë e mirë, me ne kemi shfaqur koncert me ta bashkë ku publiku në apriti shumë mirë, besoni kishte komenta atere se edhe pse është palidhje të them, po publiku mund të them se më mirë e priti e lidhën pesë sa grupin Scorpios, edhe pse duhet jemi real dhe korekt, e është një grup shumë i madhë botnar që ne edhe s'mund t'i afrohemi, edhe nuk ndodhë, po publiku i shqiptari ishën të ri që ne edhe në njikni, kongët tona i dinin dhe ai koncert kaloi shumë mirë, edhe pse në Maqedoni ishte një situatë haotike, pasi që shkuam në koncert po menti kishin këtu se ishte kohë lufte, mja kaluam shumë mirë dhe ishte një përvoj shumë pozitive për grupin e Liga 5. Po flasim për grupin, po flasim për sjelljen, po flasim për marrëdhëniet me të tjerët, po marrëdhëniet mes grupit janë shumë të rëndësishme. Ndonjëri nga grupi ka që keni më shumë miqësi, apo nuk i dalloni, apo nuk e thoni publikisht se hetë se merru pastaj me pjesën tjetër? Ja, nuk i them, jo se nuk i themi publikisht, po para jemi shoqëruar shumë më shumë. Tash pak më rallë shoqërohemi pasi që çdo njeri ka krijuar familjen e vet, ka obligimet e veta dhe t'ju them të drejtën, e them se shumë rallë kur nuk jemi me punë, takohemi shumë rallë. Mundohemi që kemi në kontakt nëpërmjet telefonave, jemi afër aty edhe banojmë, po ndodh ndonjëherë edhe një javë dhe ditë mos e shohim njëri tjetrin nëse nuk jemi me punë. Po jo të gjithë jeni afër ama. Po jemi aty, unë besimin e kam pak më afër me shtëpi. Virusin pandej pak më larkë edhe agronin, tash edhe me vajipi është në të tofë është për ngullë edhe ajo është aty jafë. Êshtë edhe dikush tjetër që është më larkë? Po, është edhe një djalë, mund të themë jemi Elita 5 plus 1 dhe mund të themë knaci të madhe se kemi edhe një djalë nga Prishtina, Valon Gashi, një instrumentalist të mrekullueshëm, po mbi të gjitha një djalë tepër i mirë, pasi që për mua më shumë ka rëndësi karakteri ti tjetë njeri mirë, sësa tjetë edhe muzicien të mirë, po a i ka të dhja. Për ty, kjo mund të ketë rëndësi, po unë e kam pyetur Valonin se qëfar
ka rëndësi tek sjellja juaj kundrejt ti. Nga Prishtina, na ka dërguar një video mesazh. Se çfarë ka thënë, se si do i rishti përballë, kjo është puna jote. Unë e kam pasur për detyrë të tregoj se çfarë ka thënë Valoni sot në një video nga Prishtina. Përshëndetje, jam Valoni. Ndoshta këto fjalë dikujt mund të tingëllojnë edhe si klishe, por Arifin mund ta njohësh pe një përshëndetje. Pra ai kur të përshëndet është aq i afërt, aq i qiltër, aq pasherr, sa ti më njëherë e din që ke të bësh me një njeri të mrekullueshëm. Pra haro me gjitha të mirat dhe të këqijat që ti kam sjell, është privilegj shumë, shumë i madh për mua që të njoh. Faleminderit. Rrofsh. Kështu është jeta. E kam shok të mirë, e dua shumë. Gjithmonë e kam krahë skenë, është një muzicien të thash parë si mrekullueshëm. Po mbi të gjitha është një shpirt shumë i pastë, një njeri me zemër dhe shpirt shumë të madh. Dhe të them publikisht edhe pse është shumë më i ri se unë e dua shumë. Tjeshtësia bie shumë në sy tek ju. Edhe për faktin që unë sa herë që sa vite kam në Tetov, ju shoh që pini kafe të njëjtit vot. Po nuk unë këtë profesion edhe shpesh e kam përmend, e kuptoj si një profesion si çdo kush që e ka profesionin e vet. Ju si gazetare, kamermani si kamerman, pastrusi si pastrus, ka profesionin, unë ja respektoj profesionin. E ka dash Zoti që unë ta kem këtë profesion dhe e kuptoj thjesht si një punë, jo që të dregoj dikush se kush jam unë. Unë jam kërkush. Punoj një punë që ti kënaqi qerrat, po njëkohësisht ta kënaqi edhe veten. Besoj që u kam lënë këngë të bukura në momente të vështira, ndoshta u kam sjellë ndonjë kënaqësi, vazhdoj edhe më të tjetë u sjell. Respektoj të gjithë që më respektojnë, pa marr parasysh se çfarë profesioni kanë. Nëse ai një herë më respekton, unë 10 herë më shumë e respektoj. Kur je në Tetovë pin kafën aty. Ama një pjesë mirë ti nuk je në Tetovë. Je gjithkohës duke udhëtuar, duke dhënë koncerte në skena të ndryshme, në salla të mëdha. Unë do të ndalem pak në 2003-shën, ju keni dhënë një koncert në një nga sallat më të famshme në botë, në Londër. Po. Ku kanë performuar yjet e muzikës botërore. Si ishte të përballeshe me? Po, që ju them të drejtën, patëm një ftesë nga Lodhëna që të kemi një koncert. Ai organizatori na e dërgoi edhe emrin se ku do të shfaqet koncerti. Pasi që edhe pare se thash, unë nuk kam dëgjuar edhe shumë muzikë të huaj, nuk e dija për atë sallë, edhe pse ajo salla në botë është ku yjet më të mëdhej botënor, e aty kanë bajt koncert dhe shpeshherë të gjithë turistët që shkojnë në Londër shkojnë bëjnë një fotografi ose vizitojnë atë vend. Ashtu që kur i kam thonë virusit, virusi e ka ditë shumë mirë se për cilën sallë bëhet fjalë, edhe në kontaktin e parë virusin ka thonë njerëz sa e dini ne ku shkojmë. Është në Londër koncert. Po sallën e dini, ashtu që atëherë kur kemi marrë informata, atëherë me të vërtetë është një kulminacion që në atë sallë njerëz të futesh ta vizitosh si turist, jo më të japësh koncert. Kemi dhënë një koncert shumë të bukur aty dhe janë kujtime shumë të mirë. Albert Hall, ka qenë edhe ku sot shoh edhe shumë koncerte tyjeve botënor që performojnë aty. Është një sallë madhështore. Madhështore edhe aty unë shpeshherë mendoj edhe u them edhe fëmijëve, ej, them, unë këtu kam bajt koncert. Dikush edhe nuk beson, po kemi edhe ca fotografi kujtime nga ai koncert, ashtu që është një kulminacion që një grup mund të arrijë, domethënë mund dikush ndër ta ketë, po ja një e patën fatin që të performojë. Keni dhënë shumë koncerte në mbar Evropën. Keni udhëtuar vazhdimisht. Në Amerikë nuk keni qenë. Jo, në Amerikë. Po që them drejtën kam një fobi nga aeroplanet. E di në gjithë strada, pasi që të gjithë janë munduar që të mbindin që të shkojnë në Amerikë. Ftesat janë, mos thom çdo 2-3 ditë, po çdo javë, patjetër dikush ti insistoi dhe të mundohet që të më bindë. Po nuk e kam bindur akoma vetëm, se ne përballoj kam një fobi nga aeroplanat dhe më duket shumë një udhim i gjatë. Po kur i bëni këto udhëtimet e gjata dhe ata që ua kanë bërë këtë ftesën për të shkuar në Amerikë,
kam përshtypjen që duhet të shkojnë në një farmaci. Duhet të marrin ndonjë qetësues, po deri tani nuk është shpikur ai qetësuesi që t'u heqë jo frikën nga lartësitë. Por dikush ka spionuar pak. Ta shohim se kush është bashkëpunëtori i Miradës. Ndonjëri nga grupi, them, mos më ka spionuar. Përshëndetje. Jam Besimi, aferist i grupit Elita 5. U përshëndes juve, gjithë kafin tuaj, telespektatorët, dhe në veçanti, të tuarin tuaj, Arifin, këntarin tim të preferuar se 30 vite me radh, desha të tregoj një ngjarjen. Është puna se të gjithë e dimë më, se Arifi frikohet, ka fobim nga aeroplanin. Dhe gjithmonë merë qetësues që ka kalon rrugtimin e vetë sa ma qetë ose në gjumë. Por, kjo nuk do të asë njerë. Qetësuesit e Arifit dikojnë vetëm kur zbret ose kur kateron aeroplan. Furgonin e parë, atë e zë gjumi aqë shumë dhe me mëzi se e zëjmë para koncert, ose për koncert. Po alarë. Që është kjo punë me zi të zëjmë për shkuar në koncert? Ka zënë e jërë gjumi keq pare? Jo për atë... Apo Besimi e egzageroj pak? Jo është e vërtet se çdo herë pinë do një qetësues për në aeroplan, po nga friga e madhe dhe qetësuesin në vëmëzem. Pra ndaj thash, po duhet shpikur në i qetësues që ti të shkosh në Ameriku, po pa puna. Po mëzem kur ateron, ose kur zbres, atër mëze gjumi, kur zduhet. Në fakt, kur duhet atë jenak, ashtu që i gjithë grupi e di këtë problemin tim, po mu më vjen keq, pasi që ndjej pak veten edhe fajtoa se pak edhe tjerët, mos them, ato kanë dëshirë të madhe që të shohin Amerikën dhe veten e kuj e quaj si fajtor që jam unë ai që edhe atyve nuk si ua mundësoj. Si t'ja bëjnë? Shpesher janë munduar që të mbindin, po une përgjigja ime ka qenë që une veten së ne bindin, që kur do t'a bindi une veten atë shumë kolla e ka. Oshtë një fobit që nuk mund t'a heqë, edhe dikush më thotë po si do t'a shohësh Amerikën. Dëshira është, po friga është mbi të gjitha, fobia jo friga. Pasi që në destinacionet e shkurta, u thëmë shpesh, ja tash nga plet edhe rruga pas të Vicër ose sen, po janë destinacione shumë më të afërta, ekziston friga, po deri sa frigje shpak një muhabet të ateron aeroplani, po kjo më duket pak destinacioni lartë edhe largët, edhe besoj që do të mundohem që këte frikë të hekë, po sa do të arrijë se di. Nuk ka rëndësi a shkoni a nuk shkoni ju në Amerikë, rëndësi ka që shkojnë këngët tuaja, shkojnë albumet tuaja, që janë goxha. Në 2004 sillni Bardhëzi dhe në 2014 Mojkani fundit. Pse zgjodhët 10 vjet të prisnit që të sillnit një album? Por ka qenë një periudhë 10 vjeçare, gjithmonë kemi menduar, kemi punuar për të realizuar një album, po kërkesat të ne janë shumë të mëdhaja, me zveti, do me thonë, për një album për të krijuar, që ai album të del dhe të krijuat sa më kualitativ. Pasi që, si shdijet edhe kompozitori i grupit Virusi ka kërkesat e veta, do me thonë edhe kur krijon për grupin Elitja 5, duhet që të bindet se me të vërtet ka bo një gjë të duhur. Ashtu që ajo periudhë kemi punuar ne për atë album, po ka shku një periudhë gjatë edhe jemi grup që shumë shpesh edhe albume nuk nxjerrim. Nxjerrim shumë më rrallë, do me thonë edhe besoj që mbas 10 viteve doli kjo album, i cili, si që vërej edhe në koncerte, ka sukses, do me thonë, ca ka nga kjo albumi prej tash jem ba, i këtë nga e. Në fakt duke që publiku me zje kishtë pritur një album tuaj, sepse promovimi u bë pikërisht në 2014 me një super koncert që mbylli edhe një agjencë siç ishte manifestimi vere e kulturës së tovare. Një koncert që si duket publiku me zje kishte pritur. Një skenë e bukur. Si ishin emocionet,
në fakt si janë emocionet për balë publikut të tovarë? Që kam përshtypjen që këshu shpirtërisht, e ndjeni pak më. Po, gjithmonë... Se e i shpisë? Gjithmonë përkushtohemi për çdo koncert, ne si grup kemi një përkushtim shumë të madh, po duhet jemi të korrekt se vendi jot është vendi jot. Dhe me thonë, emocionet janë shumë të më të mdhaja, përkushtimi është shumë i madh, për të realizuar diçka pasi që jenë atë qytet dhe nesër duhet të zgjohesh dhe të ndëgjohesh kritika, si ka qenë koncerti, pasi që edhe çdo herë të tovë, është edhe e ceka parës, është qyteti joni lingja, si gjithë neve, dhe besoj se të tovarët gjithmonë në kam përkra, ne i kam dhonë, në kam dhonë kënaqësi dhe përkraje gjatë karierës sonë dhe ne u kemi bosh spektaklet të tila dhe besoj se edhe në të ardhmen të tovarëve du t'ju afrojmë koncertet të ngjashme si ajë. Në fakt të tova identifikohet shpesher me Elita 5 dhe Ana Sjeltas. Skena është një emocion e veçantë dhe ju e përmendët edhe pak më përpara. Por në ca skena që nuk i njeh, se në skenën e Tetov ditë hysh nga të gjitha anët. Ka ndodhur ndonjëherë që të ngatrohesh? Nuk ka ndodhur gjatë karrierës, po ose e themi më mirë? Shohim se kam një tjetër bashkëpunëtor. Pamja e mahnitshme nga kodra e diellit. Unë jam Vipi, gitaristi i Elitës 5. Një përshëndetje për të gjithë të pranishmit në studio, posaçërisht për zotëri Arifin, edhe për stafin e televizionit Art. Shpizoj rasin ti përshëndes edhe të gjithë fansat Elitës 5 dhe teleshqyuesit e televizionit Art. Unë jam në grup që ka vitet e 80-ta e këtë. Kemi pas qaste të mira, qaste të këqia do njëherë, lodhje, kështu me radh, mirë po. Zotëri Arifi me humorin e ti specifik, gjithëherë, qastet e randa ne ka shëndru në të leta. Kështu mund të ndaj një eksperiencë me publikun që në ndodhi në një koncert në ishim në Oslo të Norvegjisë. Koncert, edhe o murën vesh që para koncertit që të dalin të gjithë ne tjerët pa Arifin. Arifi do me thonë të hi në bin i fundit. Po. Edhe në një moment e paraqet ajo organizatorja e koncertit se tash për shembull do dalin në bin zotri Arifi edhe ne presim gjithë kur hap dera e balkonit nalt. Do me thonë Arifi e kështë gabuar, do me thonë derën. Lese dale poshë, kështë dalë nalt. Edhe njëra kapi gazin gjithë, u knashëm të qesh. Kur zbriti ma dhe mas dikuri poshë, edhe ajë qeshke, të gjithë qeshim, edhe kështu filloj koncerti, pa ma parasish për gabimi gjemoni Arifi, duhel në balkon. Unë në një moment thasht, po kërcim për balkonit, drejt në bin. Mirë po, mirë, kalum, s'pun t'i haroj ato momente, janë me të vërtet shumë të mira që s'haron asë një. Dhe shumë kësi momente shqera kemi pas, edhe i shalën të ardhme do të kemë. Një përshëndetje të përzemërt nga Vipi, tungë. Këto ditë keni gjënë me Vipin, dhe ju nuk e dini që kemi punuar më përgave tuaj. Këto si dija, mendoj që i keni intervistuar, është një histori e vërtet. Këte që e tregoj më kthej shumë vite pas, është një histori shumë e vërtet kjo që ka ndodhë. Ja që Vipi e pas ka mbajt në men, është e vërtet që më ndodhi që ta gaboj derën, filloj muzika si e përshkrujti edhe Vipi, unë vrapova që të dalë s'kenë, kur dolla në balkon, shikoj si ishte kërkush, kur pash, posh, këto posh kishin fillu, edhe mundova gjatë që ta gjej derën tjetër, ashtu që u krijë një atmosferë shumë kështu qesharake, edhe kemi qesh pas taj gjatë gjithë koncertit. Prapë mjë që nuk e hedhën nga balkonit. Po besoj që publiku nuk e vërejti, po ne ishë një kujtim shumë i këndshëm për ne. Shumë koncerte, si që përmëndëm gjatë kësa interviste. Në një intervistë tuaj, ju e keni shprehur në fakt atë që ka qënë si të themi një vendim i grupit,
që do të marrin pjesë në koncerte, por asnjëherë në festivale. Ju ka të nduar në një herë të paktën festivali radio televizionit shqiptar. Duke u nisur nga fakti që nga 2004, me prezantimin e parë që është bërë nga Njeza Shahini, më Shqipëria ka të drejtë për fajsimin në Eurovision. Ju ka të nduar në një herë dëshira që të merë një pjesë në këtë festival që më pas të ishit edhe për fajsues i këngës shqiptare në Eurosong? Jo, është ka qenë një vendim i grupi që në festivale mos paraqiteni. Kemi një grupi koncerteve, një grupi spektakleve, një grupi të ftuarve special, diçka kështu, po i koncerteve në atë pjesën garuese, jo, i festivalit. Ashtu që në vitin 2004, më kujtohet se, sa më kujtohet mu, ka qenë prezentimi me Al Capone dhe me këngën Shmendem. Shmendem ka qenë një risi për gjithë publikun, dhe ca aty antarë që ishin në komision që zgjedhin këngën që do ta përfaqësojë Shqipërinë në Eurovision, ndëgjuam sa fjalë se ato kishin thënë se ky është grup që mund densisht Shqipërinë ta përfaqësojë në Eurovision. Kemi pas ftesa, po une edhe grupi kemi qenë jo se kundër asaj, sepse të them drejtën edhe une si këngëtar është një përgjegjësi shumë e madhe. Pasi që të përfaqësojsh kombin tëndë, është një përgjegjësi shumë e madhe dhe nuk e kemi marrë atë guximin të them. Dhe do t'i mbetemi asaj që jemi marrë vesh, do me thonë që në për festivale nuk jemi grupe festivale. Çfarë vlerësimi keni për këto përfaqësime mbi 10 vjeçare që janë bërë muzikës shqiptare në Eurosong? Por kë, shikon, në Eurovision ka edhe politikë, në votime ka edhe politikë, po ka pas ca këngëtare, edhe këngëtarë që densisht e kanë përfaqësuar Shqipërinë shumë bukur, shumë mirë, tash votimet kanë qenë si kanë qenë, do me thonë, votime e dini vetë edhe si votohet. Besoj se ka shumë politikë në atë festival edhe për mu nuk më bërë shumë përshtypje ai festival. Nuk kam pas në një ëndër ose një pretendim që të marrë pjesë, të prezentohem në festivalet të tila. U dëshiroj sukses atyre që kanë vendosë, që kanë marrë pjesë, po edhe që do të vendosin që të marrin pjesë. Suksese, ato e kanë, si thunët, për qëndrimin e vetë, ne do t'i mbetemi besnikë asaj marrëveshje që e kemi. Fjala sukses, ju identifikonë si grupë, po cili është qelësi i këti suksesi që ju të mbijetonit mbi 30 vite si grupë? Në fakt, përbën një element shumë të veçanë dhe në gjithë historinë e grupeve botërore, shumë pak kanë arritur që t'i rezistojnë dëshirës, sidomos të solistit, për të krijuar një jetë artistike solistike. Cila ka qenë qelësi suksesi që ju ka mbajtur kaq gjatë bashkë? Po, grupi Elita 5 ka gjatë edhe nuk njohin as në grupet evropiane ose botnore, mos më edhe në grupet shqiptare që një antar për kaq vite, mbi 30 vjetë mësi të ndru. Me thonë, ato ftyra që e kanë fillu karjerën, vazhdojnë edhe më të qe. Po, ne kemi qenë çdo kush në Elitën 5, ajo në kam bajtë se çdo kush në Elitën 5 është i vetëdijshëm për aftësitë e veta që i ka. Do me thonë edhe punët në grupi kemi të ndarë, do me thonë kush është për të krijuar këngë, kush është për kontakte me menaxherët ose me organizatorët e koncertëve, kush është për mediumet, do me thonë çdo kush e ka një përgjegjësi të vetë që duhet ta kryje, ashtu që çdo kush e ka punën e vetë dhe zonka nuk ka, puna vazhdon, ecim para dhe besoj se do të funksionojmë të ardhmen ashtu, do me thonë dihet te ne kush për çka e ka fjalën e fundit. Unë mund kem shumë pyetje për t'ju bërë. Më doli një kolegë, edhe më tha, a bën tha t'ja bëju një dy pyetje Arifit. Në gjithë këto rrëfime që kemi bërë, na mungon do njëri? Po, i madhi virusi. Ka ca pyetje virusi, që si ka bërë në njerë, po e vendosit i bëjt e prologu. Unë virusit ja bëra një ftesë që t'ishte këtu, por duke qënë se a i është shumë i angazhuar, pyetjet, mi dha mua, edhe më tha, përshëndetje për telespektatorët e TV-artit, kërkëm jesë për mos prezentën time të arsyshme, ju përgëroj për emisioni, dhe duha të përshëndes kolegun tim,
Arifin, edhe kam disa pytje për atë. E para. Arif, kusht i shkatron nervat prej antarve të rritës 5? Dhe, kur me ndoni të përfundoni karierën? Kushti shkatron nervat nga antarët e Elita 5? Se më duket përgjigjen veç më e mora. Fa, është e vërtet se duhet që më kështu më pak më i hapur. Më shumë që e mizon grup rreth punëve, do me thonë ka qenë unë e virus. Nga natyra jemi pak më të nxehtë, edhe ai edhe unë. Me edhe shpesher jemi zonë, po për të mirë, po jo të dalim nga kufi, do me thonë. Ka pas raste... Thjesht i ka shkatru pak nervat. Ka pas raste kur edhe s'kemi folë në koncert, po punën e kemi bo. Edhe ai ka këndua dhe unë kam këndua, në fakt jemi bo copa para koncerti dhe s'kemi folë. A përsaj pyetje së dytë se kur do të përfundoj karrierën, kuraj do të ndalë që të më bëj këngë të bukura? Do me thonë, kuraj nuk do të komponoj ma për mu, unë aty do të mbaroj karrierën. Do me thonë, unë duhet diçka ta them të hapur, edhe pse me atë e çdo herë kemi pas zonka e jemi. Edhe unë atë e kam nervozu më shumë, po edhe ai mu, unë duhet të pranoj diçka që meritor për gjithë këtë sukses, unë personalisi këngëtar, si Arif që e kam, meritat i ka virusi, pasi që ai gjithmonë i ka ditë mundësit e mija, edhe i ka ditë se çfarë këngë më flen, për vokalin tim, vazhdon edhe më të tje, të krijoj për mua dhe unë jam falimderues deri në fund të jetës për atë që ai ka bë për mua. Ka bë këngë që kanë mbet, edhe do të dëgjohen edhe shumë vite pas neve. Merita më e madhe është aty. Edhe unë publikisht i falenderoj për të gjitha që ka bë për mua. Në fakt, me virusin unë e plotësova edhe atë mozaikun, siç e përmendët edhe ju, 5+1. Nuk ka kuptim Elita 5 pa Arifin, po nuk ka kuptim edhe rrëfimi i karrierës së Arifit pa Elitën 5. Pa, kështu ne... që besoj se tani është e plot. Duhet të them edhe diçka. Ne për shembull jemi ato që jemi, po patëm fat që edhe ne tjerët, pasi që virusi është edhe më i ri se ne, patëm fat po edhe kemi fat që e kemi në grup, se shumë artist, shumë këngëtar ëndrojnë që të punojnë me te, po ne e kemi në grup, e kemi antarë tonë që ai punon për ne, e kemi atë fat dhe do të vazhdojmë edhe më të që beshoj që ta kemi në grup, ta të punon për ne dhe të krijon për grupin e Elita 5, për grupin e ti të zemrës. Unë sinqerisht të falenderoj jashtë mase për këto rëfime, për këto emocione që në sole, për këtë jetë që absolutisht do më duesh e ti merja borgj gjysmës e programacionit të vartit për ta rëfyër të gjithë jetën tuaj, sepse është një jetë gjatë, një jetë me shumë suksese. Unë vërtet ju falenderoj. Falenderit edhe juve për ftesën. Jam shumë i lumtur që isha pjesë e misionit tuaj. Ka qenë një intervistë shumë ndryshe nga të gjithë intervistat që kam pas deri tani. Ka qenë një rrisi për mua dhe besoj që ke të dali bukur, që edhe publiku të di diçka edhe më tepër, edhe rreth meje si Arif, po edhe rreth grupit Elita 5. Ju falenderit juve, i falenderoj shokëve mi, andarve të grupit Elita 5 që gjatë shumë vite kemi kaluar bashkë. Shpresoj që edhe më të qetë do të jemi bashkë dhe do të vazhdojmë me punën tonë. Me që jemi edhe në festat e fundvitit një urim për të gjithë ata që e dëgjojnë muzikën tuaj, po për të gjithë teleshikues. Unë i përshëndes të gjithë shikuesit tuaj, përshëndes adhuruesit i grupit Elita 5, pikëspar ju dëshiroj shëndet, lumturi në jetë dhe kënaqësi të kenë suksesin të ardhmen. Të besoj që ky popull do të ecë përpara. Faleminderit dhe shumë suksese. Faleminderit edhe juve për ftesën dhe për të gjitha që deri sot televizioni juaj ka bërë dhe vazhdon të bëjë për grupin Elita 5. Nuk zon kot vjen verra ka dera, njeri ju kon atë që mbjev, kush është i le do ta marr era, për mua do të qenë djel, Facebook do të shkrime pa fityra. I thjesht dhe njërzor, a i mbetet i balancuar mes artistit dhe njëriut. Njëriut që di të jetë djalë, vëlla, bashkëshort, baba e mik i mirë. Dhe artistit që me zërin e ti unik, ka ditur që në dekada të tëra, ti falë publikut emocione që vetëm artist të kalibrit të ti mund të bëjnë. Kënga ime është arma që unë kam,
Sper s'kisht të ndor, me zemër për shëndes. Elina me, Elina.